Sione, si shme prezentoj mua drejtor të zyrës shtypit, nuk do t'ju kishte prezentuar juve së ish prokuror, por me, si ish prokuror, me tagrin, pa, nuk vjet, si, si u vika, nuk e rrë, pra do t'jemi, duhet të deklarojmë konfliktin e interesit, nuk vjet, më analizë dhe gazetarë se unë këtu dhe dervishi nuk është kush, dhe erda thash, jam drejtor komunikimi, nuk erda duke u shtirë si analizë. Lela, edhe të shojmë pak vlerësimin, se kemi akoma pa parë. Nga besueshmëria, ju kemi marë nota vlerësuese, ose i kemi pyetur se si e vlerësojnë punën e SPAK-ut deri më sot. Mund basi të lexojmë të dhënat, të bëjmë dhe njërë një shpjegim të vogël nga ndryshojnë të dhënat që pam për besimin, tek ato për vlerësimin e punës e SPAK-ut, është grafiku numër 7, Regjia mund t'ma vëri më njëherë në dispozicion. Si e vlerësoni punën e SPAK-ut deri më sot? Është kjo pyetja që ju bën qytetarëve. Këtu kemi shkallë tjetër.